Qeveria i dha dritën jeshile legalizimit të kanabisit për arsye mjekësore. Vendimi u mor në mbledhjen e kësaj të premteje të Këshillit të Ministrave, ndërsa detajet për mediat i bëri publike Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Ajo tha se ka nisur puna për përcaktimin e rregullave të kësaj veprimtarie. Qëllimi i këtij projekt ligji është rregullimi dhe garantimi i procesit të kontrollit dhe mbikëqyrjes kultivimit, përpunimit, prodhimit si dhe eksportimit të bimës kanabis në produkteve dhe produkteve përfundimtare për këto qëllime, të cilat janë të mirë përcaktuara me ligj. Kemi patur konsultime dhe bashkërendim të disa aspekteve të këtij ligji dhe me ekspert të delegacionit Bashkimit Evropian në vend. Teksa njoftoi ngritjen e një agjencie kombëtare për kontrollin e kanabisit. Manastirliu paralajmëroi sanksione për subjekte që shkelin kushtet e licencave. Organet kolegjale që ngrihen në zbatim të ngritjes dhe të strukturës së agjencisë kombëtare të kontrollit të kanabisit, që bëhet fjalë për Komisionin e licencave, si organin që administron këto kërkesa dhe që verifikon të gjitha aspektet që lidhen me kushtet specifike të parashikuara në ligj, dhe gjithashtu edhe çështjet që kanë të bëjnë me sanksionet për ata të cilët shkelin kushtet e licencave apo dalin në përtej kufive ligjor, pra të paracaktuara në këtë kuadër legislativ. Si pas qeverisë, vendimi ka ardhur pas konsultimit me qytetarët në përmjet këshillimit kombëtar, ku 61% e tyre u shprehen pro lejimit të kultivimit të kanabisit mjekësor.